Gjendja e sigurisë në komunën e Ulqinit u vlerësua e qetë nga kryeshefi i shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit e Saubi Mehmeti. Ai tha se natyra e intervenimeve më shumë është e karakterit lokal. Më shumë intervenime ka pasur në shuarjen e zjarëve në deponitë të egra dhe kontenjer. Ky shërbim ka një shkallë më të lartë të gatishmërisë për shkak të mungesës së zjarfikësve. Për fat mirë sa i përket situatës sigurisë në komunën tonë, është vazhdimisht e qetë, duhet ta konstatojmë këtë fakt fillimisht. Pavarësisht se jemi në një moment pak a shumë kritik sa i përket mundësisë shpërthimit të zjarëve, edhe kemi marrë para dy ditësh edhe para lajmërim për situata emergjente, për shkak të temperaturave të larta që mbizotrojnë në këtë periudhë, jo vetëm në komunën tonë, por në gjithë rajonin, ku ka përfshirë një valet të ngrohtit me temperatura të larta dhe mundësia shpërthimit të zjarëve është evidente. Mirë po, konstatoj që për fat të mirë kemi pas, jo që nuk kemi pas vetëm intervenime, kemi pas intervenime lokale aty këto të rastit, do të raste sporadike, kryesisht deponive të egra, kontejner, atëherë kemi pasur edhe raste në aksidente në komunikacion, por për fat të mirë vetëm me dëme materiale, jo me pasoja të rënda. Por gjithsesi ne si shërbim jemi në gatishmëri të plotë, aq edhe më tepër për faktin se numri i punësuarve në shërbimin tonë është 8 i ulët, për shkak të mosplotësimit të vendeve vakante që i kemi që disa vite, të thotë edhe për zjarfikës të përhershëm, por edhe ato sezonal, dhe kjo ka arë si pasoj e mos kryrjeve të obligimeve, jo vetëm jo nga ana jonë, por edhe nga komuna që nuk ka siguruar me kohë e mundësinë e punësimit të zjarfikseve, si na i zvonuar do të pëlqimin nga Ministria Financave dhe Mirëqenje Sociale. Mehmeti u shpreh se konkursi për pranimin e zjarfikseve sezonal është mbyllur, dhe shumë shpejt ekipi do të përforcohet edhe me 10 zjarfikës. Është vonuar me dhënien e pëlqimit nga ana Ministrisë së Financave dhe Mirëqenjes Sociale, por tani shumë shpejt do të kemi përforcim me zjarfikës sezonal, u shpreh Mehmeti. Tashmë konkursi është mbyllur, presim që mbrenda javës, gjithsesi fillimi i javës tjetër, që do të mbyllet komplet si procedurë dhe do të kemi edhe plotësimin e vendeve vakante, ku do të kemi më të çliruar, do të thotë nga aspekti i ngarkesës edhe psikologjike, por edhe i ngarkesës në punë, se me kaq kapacitete sa kemi duhet maksimalisht të angazhojmë edhe zjarfikësit cilët aktualisht gjenden në marrëdhënie pune. Nga ana tjetër, kjo situatë i shkon favor turizmit në qytetin tonë dhe kjo është një favor i jashtëzakonshëm dhe duke parë dhe rezultatet edhe të para që kanë qenë si sinjal pozitiv edhe në muajin e majit dhe ka rezultuar me një frekuencë të jashtëzakonshme të mysafirëve, kjo na bën që të jemi edhe më të kujdesshëm dhe në gatishmëri edhe më të lartë për shkak se këto temperatura nganjëherë edhe na shpërqendrojnë nga momenti që mund t'jenë shkak edhe të aksidenteve në rrugë, por në anën tjetër edhe një veprimi pa kujdesshëm mund shkaktoj edhe shpërthim të zjarrit. Gjithsesi, ne parashohim që mbrenda kësaj jave do të bëjmë edhe një fushat sensibilizimi, ku do të shkojmë në pikën doganore, do më thënë në pikën kufitare në Sukubin Muriqan, ku do të shpërndajmë fletpalosje që ta kuptojnë edhe mysafirët që vinë në qytetin tonë, që t'jenë të kujdesshëm, që mos t'jenë shkaktar të ndonjë fatkesie të mundshme. Besoj që edhe kjo do të ndikojë në ngritjen e vetëdijes edhe të mysafirëve që do ta vizitojnë qytetin tonë. Në anën tjetër, unë kam edhe një falendrim në adresë të qytetarëve që vërtet po të tregohen të përmbajtur, shumë të kujdesshëm dhe në krahasim me vitet e kaluara, ky vit deri tani është jashtëzakonisht i qetë.
që nuk do të thotë se mund të vazhdoj kjo, ne jemi këtu për të intervenuar, por të paktën bazë të gjitha këtyre parametrave, unë vlerësoj që do të kemi një sezon turistike ashtu si i takon, pa problemet e natyrës tonë. Sa i përket auto cisternave, ky shërbim është në gjendje gatishmërie dhe të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme.